Dhe unë jam shumë i gëzuar që dëgjoj njerëzit që vinë nga, nga Shqipëria, që vinë këtu në Kosovë dhe thonë kemi kaluar shumë mirë, u kënaqim. Natyrisht, ne është një turizëm në kolufte, sepse ne luftojmë me një armik i cili herë ngrej kokën, por është i padukshëm dhe nga dita në ditë po merr jetë njerëzish, por ne duhet të jemi më të fortë, duhet të jemi më të kujdesshëm, duhet të jemi më bashkëpunues, duhet të mendojmë më tepër, duke menduar për jetën tonë, kemi menduar edhe për jetën atij tjetrit që është përballë. Prandaj po të kemi parasysh një trinom mask, distancë edhe higjienë, ky armik në poshtë të kollajit.